Jemi në rubrikën Bima dhe Shëndeti, mirë se erdhët sërish, ndërkohë përshëndes doktorin, mirë se erdhët këtu në studion ton. Faleminderit doktor për shpjegimet që do t'japim në lidhje me tretjen. Bimët, çajrat që na ndihmojnë të përshpejtohet metabolizmi dhe të ndihmohet procesi i tretjes për ju që keni probleme. Kemi një trues plotë për plotë me bimë të ndryshme dhe doktori do t'na shpjegojë me radhë kriterisht duhet të plotësoj bimat, cilat janë ato bimë, si duhet ta ndihmojnë veten tonë, sepse ky proces i tretjes ndoshta nuk ka lidhje me moshën, doktor? Nuk ka lidhje me moshën, kuptohet mosha e vjetër mbi 65-70, ajo zora fillon që të shfaqet atë pengesat, atë vonesat në lëvizje, dembelizëm, por edhe fëmijët, unë e vëre shumë që kanë konstipacione, kanë kapsliqe, qoftë nga ushqimet e njashme, ndoshta edhe nga parazitet që mund të kenë në organizëm. Pra, këto të dyja janë, por flora bakteriale në zorm paksohet edhe nga medikamentet e ndryshme, sidomos kur ato merren për një kohë të gjatë. Pra, njerëzit duhet të tregojnë shumë të kujdesshëm që të vënë zorën në lëvizje të vazhdueshme. Duke filluar që nga këto kategori që neve shpjeguam, që nga ata persona që rrinë në zyrë, që nga ata njerëz që ushqehen për shembull me orare shumë të çrregullta, që nuk konsumojnë lëngje, kështu me radhë, pra e përgjithshmja është kjo. Njeriu her pas here duhet të nxisi peristaltikën e zorrës në mënyrë artificiale. Ta mbledhi muskulaturën e barkut, si thua ta thithi barkun nga brenda, ta mbaj 20-30 sekonda, e lëshon dhe këtë gjë le ta përsërisë gjatë ditës, sidomos ata që rrinë nëpër karrige nëpër zyra. Pra të bëj një ushtrim, themu, një gjimnastik të karriges. Kjo ndihmon jo vetëm në peristaltikën e zorrës, por sigurisht edhe në trupin drejt, po dhe nuk na lejon që kjo rrjeta që kemi nga brenda të fillojë të dobësohet ose të shformohet. Nëse do të vëmë re në natyrë, ne gjejmë disa lakra të egra, që unë shpesh ua përmend njerëzve dhe ata nuk kanë idenë se cilat janë ato. Dhe që ne të falenderojmë, doktor, që i ke sjellë në kasë premision këto lakra, të gjitha llojet e barishtoreve. Por, në veçanti, lakrat që janë me këtë formën e tyre në këtë mënyrë, si tre këndshe, të ngjitura në një kërcel rreth 10-12 cm të gjatë, dhe që në shijen e tyre, po ti përtypim pak, këto janë të hidhura. Këto kanë idhtira, kanë tanine, pra janë ndër të parat, lakrat e egrat pranverës që mund të zënë vendin e parë në guzhin, për shembul si lakrat të zira. Së dyti, ka gjethe të vogla të cilat edhe këto ndosha janë të egra, shumë vjeqare, por kanë aroma karakteristike të veçanta, për shembul, si që mund tjetë kjo rikla, si që mund tjetë kjo finoku ose bari i uzos. Pra, është një bimë shumë vjeqare, por aromën e ka të mrekullueshme, por që të dyja këto, në veçanti finoku, qofti e egri, qofta i kultivuari, janë të mrekullueshme për lirimin e zorës dhe për shtimin e florës bakteriale në zorë. Si qaj, apo i zjejmë dhe i konsumojmë si salatë? Po, mund të përdoret si qaj, mund të përdoret si erëz guzhine, mund të përdoren farat e tyre, në mënyrë që këto fara, për shëmbull, po, ti marim, mund t'i hedhim në suprat të ndryshme dhe japin ato vajrat e tyre të mrekullueshme që shtojnë peristaltikën e zorës dhe nxisin atë harkun e zbrazjes, pra ngacmojnë sistemi nervor që zbrazje e zorës të vi e lirshme. Krasë këtyre, kemi edhe ato lëpjetat, ato lakrat qoftë të që mbilen në për shtëpi, në për bachet e shtëpive, që ofte edhe ato që bëhen në malë. Për shembull, këto lakrat e malit kuptohet që janë ende në fazën e parë të zhvillimit, të njoma, se themi, të njoma, po, që kanë atë adhëtirën, këto kanë acide organike dhe janë të mrekullueshme pasi lehtësojnë shumë mirë tretjen dhe jashtëqitjen. Pra, nëse do t'i marim këto të gjitha barishtet, pra cilat janë ato kriteret që çdo jeshillëq, sepse jo të gjitha barishtet mund të na ndihmojnë për lehtësimin e tretjes, po cilat janë kriteret që duhet të plotësoj secila barishte? Së pari ato duhet të kenë idhtir në gojë. E para, po. E para. Së dyti, të kenë acide organike, të cilat lehtësojnë tretjen e ushqimit. Së treti, të kenë në përmbajtjen e tyre glukozide, sheqerna, pra në qofë se kanë acide që janë të tharta, letë kene edhe pak sheqerna në brendësi.
ndoshta këto gjethet sheqernat nuk i kanë, por taninet, flavonoidet, këto mucilagjet, këto i përmbajnë, që do të thot, edhe zbut zorën, edhe i shton një si gjel, si mukus nga brënda, edhe shton peristaltikën. Dhe në grupin tjetër futen ato çajra të cilat jo vetëm na shtojnë peristaltikën e zorës, por shtojnë atë florën bakteriale. Qartë. Për shembull, nëse ne në një rast e kemi përdorur një medikament për një kohë të gjatë, pra një antibiotik, dhe ky e shkatëron këtë florë bakteriale, atëherë po të vëmë re tek druna kuqi, frangulinat që ndodhen në këtë lëkur dhe glukozidet, sheqernat, kanë këtë veçori, shtojnë florën bakteriale, pra atë çka ne e kemi shkatëruar, këto e shtojnë në numër dhe na bën një lehtësir dy fishe. Për shembull, e shton atë, lehtësohet tretja, shton peristaltikën e zorës dhe zora zbrazet lirshëm. Pra, në përgjithësi, këto lëvoret përdoren si çaj në mbrëmje, në mënyrë që zora të zbrazet lirshëm në mëngjes. Të gjitha këto përdoren në mënyrë të vazhdueshme derisa të kemi përmirësime apo në një farë mënyre zora mësohet dhe i do gjithmonë këtë trajtim medicinal. Pra, duhet të vemi tek një trajtim si një ushqim plotësues për gjithë sistemin e tretjes. Pra, për stomakun të gjejmë ato bimë që janë miqësore për stomakun, për zorët e holla, të largojmë këto ngërçet e muskulaturës së butë, siç është për shembull kjo mendra e butë që është e pazvendësueshme për ngërçet e muskulaturës së butë të zorëve. Pra, një çaj me energjik ose me mendrën e butë lehtëson menjëherë këto fryrjet e barkut dhe të zorëve, ose dhimbjet e forta që kanë fëmijët dhe njerëzit nuk e dinë se nga se vjen dhe mund të vrapojnë në drejtim të spitalit ose të klinikave. Ndërkohë, ndërhyrja menjëherë është çaj i mendrës. Një çaj me mendër të butë dhe ne kemi zgjidhur problemin. E pyesim fëmijën për shembull, a ka defekuar një ditë më para ose jo, dhe mund t'i shtojmë tek gjella mendër të butë dhe finok. Qoftë nga kjo e egra, qoftë nga e buta. Pra, me këto të dyja ne zgjidhim problemin. Qartë. Përveç se kritereve të treguam barishtoret tona, të cilat duhet plotësojnë një sër kritere që ne ti përdorim, të lehtësohet dhe të përshpejtohet tretja, cilat janë bimët e tjera, doktor? Druna kuqi e përmendëm të parë. Druma kuqi është po, atëherë kemi edhe gjethen e frashërit. Gjethe frashëri. Gjethe frashëri. Ky është frashëri i bardhë. Ka të gjethen tek pendore, pra rreth 15-20 cm i gjatë, me 5 ose 7 ndaj gjethëza. Edhe kjo mund të përdoret në këtë mënyrë, në formë çaj, për shembull tek fëmijët e vegjël, një gotë në ditë, tek të rriturit dy gota në ditë. Lehtësohet shumë mirë tretja dhe jashtëqitja. Pra, pa e tepruar, pa e përdorur në mënyrë të vazhdueshme, druna kuqi ose frashëri të dyja së bashku mund të përdoren 4-5 ditë, sa të shtojmë këtë florën bakteriale në zorë, sa të fillojë ajo që të zbrazet, të funksionojë normalisht. Dhe pastaj këto i ndërpresim. Qartë. Prafë, sa të gjatë kemi përmirësim. Gjatë kohë ne vëzhgojmë fëmijët, për shembull sidomos fëmijët, a kanë ata tendencë që të kërcasin dhëmbët, të kruajnë hundët natën në gjumë kështu, për të marrë në një shenjë për parazitet. Kemi disa lakra të cilat në pamje të parë duken si gjemba, por po ti kapësh ato, asnjëra prej tyre nuk ju shpon. E në pamje të dytë gjethja ka këtë kërcelin kryesor dhe me këto si gjeza në formë tre këndshi, tamam si këto të qikores. Po, si quhet? Edhe këto gjethet e qumshtores janë të mrekullueshme pasi përmbajnë tanine i thira dhe mucilagje dhe ndihmojnë shumë mirë tretjen dhe jashtëqitjen. Po kështu është edhe radhiqa, por këto bim jo vetëm që na ndihmojnë shumë mirë në disa drejtime, për shembull, këto që unë përmenda, pra qikoria, radhiqa, qumështoria, lëpjeta e kështu me radhë, majdanozi, na ndihmojnë së pari, përmirsojnë funksionin e mëlçisë, bëjnë që tëmthi, fshikza e tëmthit të pikoj shumë lirshëm dhe më tepër, dhe pikërisht pra këto enzima vazhdojnë që të lehtësojnë tretjen dhe automatikisht zgjidhet edhe jashtëqitja. Edhe nëse i konsumojmë kudiu në formën e një lakrori, byreku për shembull, po, të gjitha tjetër, këto jeshile që duke qenë se vjen është sezoni i tyre tani. Po patjetër dhe do të theksoja këtë gjë,
ajo shija, ajo i tira, nuk duhet të maskohet me shumë erza. Sa të mësohet njeri ju një herë, dy, tre, dhe pastaj, ata duroj pak a shumë atë shien hejve. Po pra shep shtashme. Gjithsesi, mund të shtojmë si, si erz, mendrë të but, ose borzilok. Që edhe këto të dyja t'jenë përsëri në funksion të përmirësimit të tretjes. Qartë, përveç bimve kemi dhe ushqime, të cilat duhet të kemi parasysh në dietën tonë ushqimore, përveç se çajrave shoqëruese, deri në përmirësimin e tretjes. Çfarë ushqime duhet të konsumohen gjatë kësaj kure që do të bëjmë? Për shembull, në rastet e konstipacioneve të vështira dhe të forta që një njeri nuk defekon, si thua, tre herë në javë, po ndoshta edhe një herë në javë, ka plot raste. Atëherë ne do t'ju këshillonim këto gjëra. Së pari, këta në mëngjesin duhet ta nisin me i gotë ujë të vakët, esëll me pak fara liri dhe chia. Ato mund t'i lëmë arsisht 10 minuta, në këtu sa ai ujë të bëhet si gjeli, trash, viskoz, dhe ky pjet para buke. E ndërkohë në mbrëmje mund të përdoret një çaj, për shembull, qoftë edhe me çikoren dhe radhiqen, që e lehtëson tretjen, qoftë ndonjë çaj me gjethen e frashrit. Qoftë ndonjë çaj me gjethen e druna, me lëvorën e drunakuqit, por me shumë interes mund të përdorim edhe frutat e pyllit, e në veçanti mollën e egër. Gjithmonë kemi përmendur në kura të ndryshme, qoftë në kolesterolin. Një ndër kriteret është që këto bimë që të lehtësojnë tretjen duhet të ketë edhe tanine. Tanine, pra jo vetëm taninet e gjetheve, por edhe të depozituara në lëngje dhe pektina. Pektina që gjendet tek molla e egër, është një si gjel i cili i jep atij një pamje viskoze, një soj si kur kemi hedhur fara qia brenda në të, arnon, si thua, ato skuqjet e mureve të stomakut dhe lehtëson shumë mirë acidit, tretjen e ushqimit dhe plus këto përbërësit e tjerë fillojnë që të bëjë që të funksionojë shumë mirë zorra e, e trash. Pra defekon lirshëm njeriu. Çfarë pengon? Cilat janë ato ndoshta ushqim ose gabimet që ne bëjmë për të na çuar deri tek një metabolizëm shumë i ngadalt përveç moshës, por edhe në një sëmundje ose patologji që ndodh në aparatin tretës? Çfarë na çon? Po ta marrim këtë konstipacionin, kjo nuk është sëmundje, por bëhet bazë për të shkaktuar sëmundje të tjera. Për shembull, një feçe që rri një javë në zorrën e trash, ato qime thise që vetëm thithin ujin e feçes dhe hedhin në gjak, kuptohet se çfarë pasojë negative do të sjellin. Mbushet organizmi me radikale të lira edhe krijohet një anomali e tërë në organizëm. Çfarë të mirash do të sjelli me këtë? Largojmë këto radikale të lira, funksionon shumë mirë organizmi, pastrojmë gjakun, pastrojmë dhe përmirësojmë funksionin e mërqisë. Pra, si të thuash, nuk bëhemi shkast për ta zvogëluar jetën, por për ta zgjatur atë. Një person minimalisht duhet të fekoj një herë në ditë, në 24 orë? Shumë mirë do të ishte dy herë në ditë. Një herë në ditë është normale, 4 herë në javë do të quhet disi normale. Jashtë kësaj, atëherë kemi të bëjmë me çrregullime të jashtëshitjes, me konstipacione pa diskutim. Okej, kemi një sup mbrekulli bërse që do ta sugjerojmë me doktorin tani, një supë e cila do t'ju përmirësoj sistemin tretës, duke qënë se erë pas e resit, mi vetëm qajrat bimët, apo disa formula të gatshme që ju i përdorni në shtëpi dhe gjeni pastaj reatim, por cila është supa miqësore dhe pse e quajmë supë miqësore, është për këdo që ka këtë problem. Atë, supat në përgjithësi, që përmbajnë këto recepturat mesdhetare, të pasura dhe të ngopura me perime, me zarzavate, janë të mrekullueshme. Po pse do t'i quaj miqësore? Për shembull, nëse do të marrim një supë që ta bëjmë me brokol, me pak aroma, esenca, bimshe, kështu me radhë, njeriu edhe kur e ha këtë supën e shishme, fillon që nga sistemi nervor, të ngacmohen këto qelizat gastrike, të ngacmohet mëlçia, ngacmohen këto receptorët, pra i tërë organizmi, si të thuash, funksionon si një i tërë dhe vëmendja është përqendruar te kjo pjata e shishme. Kjo nga ana tjetër, me të gjitha ato fitokimikate që ka, me të gjitha këto përmbajnë edhe enzima këtu në brendësi të saj, përmbajnë edhe tanine, përmbajnë plot mikroelement, ku më të rëndësishmit janë jo vetëm vitaminat që marrim nga kjo brokula, nga speci, pra vitamina C, vitamina A, beta-karotene, tjera,
por marim disa mikroelement që janë shumë të rëndësishëm dhe janë, si thua, miq të zemrës dhe miq të zorrës së trash. Për shembull, është kaliumi, është natriumi, të cilat te këto perime që neve i përmendëm këtu janë më se të mëshiruara. Është vitamina C, dhe prandaj ne kemi theksuar këtu që mirë do të ishte që ai mishi le të ketë zier veç më përpara dhe ti merret lëngu i tij për shembull, ose të zije një herë mishi mirë e mirë dhe këto të hidhen sa të marrin një val dy në mënyrë që të mos na oksidohen kryesisht vitaminat që ndodhen në përbërjet e qoftë të brokulës, qoftë të specit, qoftë të qepës ose të hudrës, pra marrim edhe probiotik nga qepa ose hudra, por marrim edhe këto folatet e vitaminat e ndryshme dhe mikroelementet. Pra që sot që ju që keni problem, t'ju lexoj edhe një herë përbërjen e supës miqësore për ata që kanë këtë problematik, le t'i shënojnë produktet dhe ta gatuajnë sot. Pra, në një liter lëngë mishi do të zjeni 300-400 gram brokoli, 2-3 speca të kuq, një ose dy patate, një qep, 3-4 thelpin hudhër, një dorë hithra, të thata ose edhe kungull, mendër e but dhe vaj ulliri. Në momentin e servirjes së supës, shtoni një luk kafe jamball ose pak ginger të grirë. E gjitha serviret si çështa, po e kthejmë në blender në supë kremoze. Si ta duan, ndaqë mund të agrim im dhe tjetë këshu, ndaqë mund të kthejmë në një supë kremoze. Është vërë në re që unë aty kam shtuar jamballin, sepse kjo supa, me këto përbërës, jo, nuk e morë, se kam vendosur. Nuk është tu jamballin, pra, kjo supë merë edhe një pamje, edhe antivirale, edhe antibakteriale. Dhe ne kemi shtuar këtë jamballin, që është si pudër, në mënyrë që, ose gingerin, në mënyrë që kjo supë të bëhet edhe një antivirale e fuqishme, pra përmban qepën hudrën, që përmban ato kriprat e squfrit e kështu, plus marim nga jamballi 2-3 përbërës janë antiviral të fuqishëm. Pra edhe ushqehet organizmi, por edhe një kohësisht godasi mbi virozat e ndryshme. Personat që vuajnë nga tretja, nga një procesi, nga dalt, një metabolizmi nga dalt, çfarë duhet të shmangin nga dieta tyre? Me çfarë nuk duhet të rrezikojnë veten? Po, duhet të mënjanojmë për shembull orizin. Orizi? E mund të apërdor orizin aq që ka bark diare të shpesht, orizi është i mrekullueshëm. Mund të mënjanojnë këto frutat e pjekura. Për shembull, nëse ka bark njeriu, mund të hajë një ftuat pjekur dhe ajo ndalohet me njëherë. Ndërsa në rastin tjetër, ftojt e pjekur, mollët e pjekura që disa i përdorin, nuk duhet i përdorin. Nuk duhet të përdorim rigon në gjell ose trumës. Në rastin e kapsllikut, pasi ai ka veti rrudhëse dhe mbledh rrudhos dhe e shton konstipacionin. Por përdoret borziloku, përdoret mendra e butë, pasi edhe ky mentoli, linaloli që ndodhet e borziloku, e lirojnë zorën, nuk e mbajnë atë si ngërç, përdoret ky vaj lirit ose vaj farave të qijas, përdoret ky vaj finokut, por kuptohet me pika, mund të përdorim një vaj mikser për tretjen, e cila ndihmon jashtëzakonisht mirë. Në përbërje të saj, përdoret, ose përmban, si thuash, vaj lirit dhe vaj tretit dhe tretit, që ka gjithë të komponentët që ne përmëndëm. Ky përmban këto komponentët, pra pak esencë borziloku, mendër të butë, pak finok, pak karafil e kshmerat. Vaj kungulli, pra të gjitha pra, që janë bëhet në funksion të zorës. Një misim i këtyre esencave dhe personi nuk ka nevojë që të marrë këto një nga një, por i ka të gjitha së bashku në një kavanoz. Uthulla e mollës ose e hudrës, që sigurisht edhe kjo është një fuqizues i tretjes së organizmit. Po. Unë do t'ju bëj një përmbledhje të çajrave që lehtësojnë tretjen, çaj i mëngjesit dhe çaj i mbrëmjes, si do të organizoni ju ditën tuaj në mënyrë që të lehtësoni tretjen tuaj. Çaj i mëngjesit, në një gotë ujë të vakë do të ithni një lugë supe faraliri, një lugë supe farakia dhe një lugë çaj mjalt. Lërini 10 minuta duke e trazuar çdo 2-3 minuta. Çaj pjet esëll 20-30 minuta përpara konsumimit të mëngjesit. Ndërsa çaj i mbrëmjes, çfarë do të përmbajë? Në një gotë me ujë të nxehtë,
edhim një luk supe druna kuq dhe një dorë gjethe frashëri ose një luk supe moll e egër. Do t'i lini 10 minuta sa të oksidohen dhe më pas i zjeni për 2-3 minuta të tjera. Do t'i lini të ftohen dhe më pas do t'i konsumoni 20 apo 30 minuta për para se të flini gjumë në mënyrë që të përfitoni të gjithë maksimumin e produkteve që shtuat brënda në qaj. Po, unë ju shtova ose veçova druna kuqi, pasi ky përmban një substancë antrakinone, edhe ne e lëm në çaj në ngrot 10 minuta, këtu e ta dëgjojnë dhe ta fiksojnë mirë njerëzit, që ky po të zihet me njëherë, këto antrakinonet na kalojnë në çaj, në ujë, dhe mund t'i pi njeriu dhe janë të dëmshme. Por duke lëm 10 minuta në ujë në ngrot këtë, ato oksidohen, dhe pasaj bëhen të padëmshme, krejtësisht padëmshme për organizmin. Prandaj e kam vendosur këtu që njerëzit këtë bim ta zihin, sidomos kur kjo është e re, ta zihin mbas qëndrimit në ujin e nxehtë 10 minuta. E kuptova. Mirë, me gjithë shpjegimet shpresojmë që të keni kuptuar pak a shumë se çfarë duhet të bëni për veten tuaj, për ju që keni këtë problem me tretjen. Ka publicitet tani dhe ju mirpres në telefonatat tuaja, do të keni numrin e poshtënuar. Jemi rikthyer, do të komunikojmë me ju, do të keni numrin e poshtënuar, bëni pyetjen që mendoni se do të merrni një përgjigje dhe këshillën e duhur nga doktor Ylli Merja, po më parë se të telefononi, kemi një pyetje nga zonjat këtu në studio. Po, më thoni. Po. Në trash nuk luan funksionin. Sa të rregullojmë pak audion, lutem, me mikrofonin, se e morëm direkt fjalën. Ishte një problem që lidhesh pikërisht me temën tonë, doktor. Dhe zonja do ta bëj më një herë pyetjen, por ndërkohë keni numrin e poshtënuar, kam përshtypjen, dhe të kemi një komunikim së bashku në lidhje me këtë temë. Ose nëse keni jashtë teme, patjetër që doktori është i gatshëm t'ia u japë përgjigje. Mund ta provojmë sërish pyetjen që nisët. Përshëndetje, doktor. Përshëndetje, doktor. Po. I matvuan nga një mos realizimin, ai nuk deli jashtë, zorra e trash nuk luan rolin normal të funksionimit. Nuk funksionon, po bëhet ka. Nuk funksionon. Ai ka krijuar, ka 2 vjet për shkakun që ka krijuar varësi. Ne i themi sepse shpesh edhe ne bëjmë rolin e doktorit në një vet të sëmurët. Jo po, e kuptova. Edhe nuk krahasoj me persona pra, të tjerë, po sikur e po. Pra, le të vemi drejt për së drejti tek zgjidhja. Ky emision është shumë i vlefshëm për zotrinë, për këto lakrat e egra këto. Të gjitha llojet e lakrave. Do të bënte shumë mirë që në mëngjes të pija të ujin me fara liri dhe chia, gjatë ditës të konsumoj 1 ose 2 kivi, mund të konsumoj 2-3 kumbulla, pasi ai kaliumi është shumë i rëndësishëm që ndodhet tek këto të dy frutat dhe na ndihmon shumë mirë në zbrazjen e zorrës. Pra, ajo gota e ujit 2 kivi ose 3-4 kumbulla në mëngjes dhe në mbrëmje çaj druna kuqit me këtë të frashrit. Zotria e zgjidh problemin plotësisht. Mund ta vazhdoj meqense ka gati 2 vite, pra ai e zgjidh problemin që ditën e parë të dytë mund ta përdori sikur 7 ditë. Qartë. Faleminderit doktor. Me kalimin e moshës, faleminderit juve. Me kalimin e moshës a ka përmirësim, sepse pjesa më e madhe ose e moshuarve, ose të presim mirë fillimisht telefonatën, se dëgjoj që kam rritur zilja në studion ton. Alo, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Mirë se erdhët. Mirë se erdhët. Ju dëgjojmë, zotëri, ja. Mund të bëni pyetjen tuaj. Po, kësha një pyetje për doktorin. Pa tjetër. Para, afërsisht një viti, kalova një melen, një hemoragji nga stomaku. Po. Dhe aktualisht, jam mirë, po kam probleme me pryrjen e stomakut dhe me punët e tretit gazra kam sidomos mbarë që nga një syrëshimit, mbarë ditëve. Po, atëhere, unë e kuptoj, ky zotria duhet që konsumimin e gjelve, pijeve, këshumerat, nuk duhet ta bëjtë nxehtë, sepse ajo ulçera mund tjetë e fjetur aty dhe ende nuk e ka regeneruar vetveten stomaku plotësisht. Të vatet apo të ftohtë duhet ta pasoj. Jo, me temperaturën e dhomës deri tek e ngrohta 36, 35, 38 gradë kështu me radh, kush i bën shumë mirë zotërisë që t'ia mbylli plotësisht dhe t'i ndalohet hemorragjia. Lulja e bishtamithit, pra ato bimë të cilat kanë vitamin K dhe përmbajnë ato mucilagjet që janë të mrekullueshme për atë. Ta konsumojmë si çaj? Si çaj, është kjo gjethja e mëllagës, ne duhet të kemi këtu gjethje mëllage. Pasi unë e mora edhe për t'ua treguar nënave se e përdorim për fëmijët, ja ku është kjo? Për kapslikun, po. Atëherë për kapslikun,
Pra kjo gjethja e mëllagës së zezja ku është, ose Malva Silvestris, kuptohet janë, këto janë bimë të dala nga dimri, e nëmi të rëndafilës i gënyrë nga koha, por, por që do të ketë duhet sezonin jetë gjethja pa pika kështu, pa pika, pa të vrara, dhe tjetër shumë mirë, do t'i bënd edhe frashëri. Po, frashëri, vishtamiti dhe mëllaga. Me ndërën duhet përdori në gjellë kështu, për t'i larguar këto gazra, dhe në ndonjë rast, ne kemi thënë, nëse njeriu ka kështu aciditete që i vlojë në stomak dhe i ndizet kjo pjesa poshtë brinjve, a i e zgjidha të me njëherë një gjysë gotë e ujë, një lukë qaj me sot buke, e tre tepi dhe gjithë shka është neutralizuar plotësisht. Qartë. Presim një tjetër ndërhyrje, një tjetër telefonat, një tjetër shqetësi. Alo? Alo, ju të gjojmë. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhët zonjë. Desën të pyesim doktorin. Po, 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 bëjnë një pyetjen tua. Ju dëgjojmë, doktori? Ju dëgjojmë, zonë? Po, ju dëgjojmë. Mund të flisni. Uaj nga vindje kopkave? Po. Na pjesa e poshtë me shpinës dhe kam kërcitje të kopkave. Po, jam të gjo me kujdes. Po, atere. Është një lule që quhet edhe me të vërtet mbretëresha e lulishteve shqiptare. Barbarosa. Mm-hmm. Për zonjën, kjo është e mrekullueshme dhe kryen dy funksione. E para, ky çaj barbarozë, zonjës do t'i qetësoj plotësisht dhimbjet e kockave dhe të kyçeve, dhe njëkohësisht do të ndihmoj në tretjen dhe në jashtëqitjen. E dyta, kjo mund të përdori disa, për shembull, disa produkte të cilat do të përmirësojnë qarkullimin e gjakut, dhe të nashtojnë çika të kolagjeni në kocka. Për shembull, kërcitja e kockave ka lidhje me dy faktorë, ose kjo ka tharje të lëngjeve dhe ai lëngu i kockave i bën jashtëzakonisht mirë, ose duhet parë te këto lakrat e egra kanë plot bimë që zonjën e ndihmojnë plotësisht. Dhe në ndonjë vend që ka dhimbje të forta, ajo mund të vendosi pa kompresa me këtë uthullën e mollës të holluar me ujë dhe pak krip sa të përmirësoj qarkullimin e gjakut. Pastaj janë të vleshme edhe këshillat, ajo dyerja me atë ekstraktin e variçeve, me atë vaj në reumer, ose dhe me ndonjë vaj tjetër, për shkak nëse kjo mund të ketë ndonjë çik vaj dafine, ta përzihej me vaj ulliri, e qetësojnë. Pra, pavarësisht shkakut që i ka sjell dhimbjen e kockave, tharjen e lëngjeve apo shkaktarë të tjerë, kjo kurë ndihmon në të gjitha rastet. Shumë shumë mirë. Pra, përmirësojmë qarkullimin e gjakut, hollojmë gjakun dhe asgjë problem. E kuptoj. Mirë, një tjetër telefonat. Alo? Alo, përshëndetje. Doktor Yllin, desha. Po, ju dëgjojmë. Mirë se erdhët. Doktor, përshëndetje. Po. Kam një mbesë 11 vjetë e gjysmë dhe ma dhe shpeshe lemza. Po. Lemza e shpesht. Problem që vjen nga stomaku, apo? Është një ngacmim nervor i mureve të brendshëm të stomakut. Mjaftojmë një çaj me mendër, ose mendër dhe borzilok, dhe zonja e ka problemin e zgjidhur plotësisht për mbesën. Mund të pi gati dy gota në ditë. Ne kemi patur plot njerëz me lemz të zgjatur, të pandër prerë, sidomos në periudhën e Covidit. Ilaçi më i mirë ishte kjo. Kombinimi mendër me borzilok, me borzilok. Për zonjën dhe për këdo që ka këtë shqetësim. Pra lemza e zgjatur. Dhe kjo është pa diskutuar. Ose thjesht mendër dy herë në ditë, tre herë në ditë në gjell nga pak, nga një lukë kafeje, se është e vogël, e ka problemin e zgjidhur. Do shta mund të marrë edhe këtë vajnë shumë. Po, në në gjikun, mendër në butë, dhjozën, si i thotë populli, dhe problemin e shtizirë. Faleminderit doktor, faleminderit zonjave, duhet të mbyllim këtu këtë hapësirë të bimave dhe shëndetit.